Deri tani performanca spektakolare, u knashëm pa fund, por tani vjen ai momenti. Vjen ai momenti që ne do thrasim katër pjesëtarët e tjerë të skuadrës Gjoka. Jolita! Isea, Alicia dhe Sara! Quna, për para se të bëjmë një zgjedhje, nga një koment për se cilin prej tyre. Lolita stil, dhjet, dhe më... Fantastike, po unë habitem pse nuk e mori dhe gitarën të interpretonte, po nuk ka rëndësi. Është një... Them që do jetë një kanta autore shkëllqyër sepse e kam marrë vesh që edhe kryon. Ka filluar, ka tendencët që të kryoj muzikë. Dhe e përgëzoj. Shumë fantastike. Isea. Isea, të flasë unë, është një bombe vërtet, është një vokal shumë shpërthys, është një karakter shumë i fort, dhe letë kënë zili sa dun Arilena me Mirjami, po Isea është një kipin të. Është të vërtet se kanë patur kështu shumë, e kanë kërkuar në audicionet e fshirura. Alicia. Alicia e thashëm pra, pushk. Top fare, kërë e veber. Shkom që të nuk e ti qa vrejtë. Oke? Okay. Se ishe shumë duar trokitje gjithë kohës edhe nuk e kapa pjesë në fundit. Ka një koment për Kevin, Sarën dhe Altean. Kevi, mua më përqenë sepse më përqenë ajo indiferenca në thonjë za e ti. Sot u qelë shumë. Mua më përqenë dhe ka jërë dhe mua, dhe ajo indiferenca këshu. Nga që është boj famshëm edhe ka fillu me pas fansa. Ka i përta në rrdi. Se që ka përshë tipi që ka patur atë gocën këtu në studio, pra ndaj, e ka ndjerë shtu. Sara është një luftëtare vërtet, dhe ato që po hyrin luft, o do dalë fitimtare, o s'ka. Kjo është sigurt. Ndërko komentet për Altean i bëmë, sepse ishte performanca e fundit. Altean duket si një piano, vegel muzikore, dhe mëndë, është nuk e di qatë themës. Kështu që janë të gjithë të shkëllqyër, janë të gjithë super të talentuar, artist të lindur, por kjo është momenti që ju zgjidhni dy prej tyre për t'i dërguar me njëherë në gjysmë finale të sigurt për këtë The Voice Kids 3. Atere... Emri i parë që dërgoni në gjysmë më finale, është... Emri i parë... Altea! Altea shko në gjysmë më finale! Emri i dytë që vjen me ju në gjysmë më finale në këti edicioni. Në gjithë e Sandru qënë kom për qënë dhe unë. Se e para gjyllet në gjyshtut. Përveç faktit që të pestë të ngjelur janë fantastikë, ne do mbrojmë Alicia. Alicia shkon në gjysmë më finale. Bravo. Njerësit e mençur thonë që rruga e vështirë të qonë më gjatë, shkonë më largë. Kështu që gjojë mirë dhe televotimi. Pas ta unë i disa që do bënë juve, do kaloni andinga pra paskena, do filloni kështu që shëshë me njeri tjetërin, do keni më shumë ko. Pa mirë nga emocioni, të gjithë qajmë nga pak.
Një duar trokitje të madhe për 4 pjesëtarë të tjerë të skuadrës Gjoka. Ne jemi skuadra Gjoka. Skuadra Njësh. Për më shumë video nga skuadra jonë, klikoni diku këtu dhe mos harroni të regjistroni kanalin tonë.